Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Atentat në Shëngjin, vritet një biznesmen, krimi ndodhi rreth orës 13:30 e paraprakisht mësohet se në një lokal në afërsi të portit mbeti i vrar pronari i tij, shtetasi Ardian Nikulaj, 50 vjeçari i njohur edhe me mbiemrin Marku, u qelua për vdekje nga dy persona të paidentifikuar. Biznesmeni Nikulaj ishte kandidat për Këshillin Bashkiak të Lezhës më 14 maj, ai do të garonte me Partinë Socialdemokrate, kandidat i së cilës ishte edhe në zgjedhjet politike të 25 prillit 2021. Ndërka që bëhet e ditur se në të kaluarën ka qeni dënuar për armbajtje pa leje dhe për kontraband mallrash e falsifikim. Policia nisi hetimet për dokumentimin e ngjarjes dhe ngriti pika kontrolli duke rrethuar zonën. Po ashtu bëhet e ditur se Nikulaj lëviste me makinë të blinduar. Vazhdojmë me lajme të tjera. 14 maj, kryekomisioneri Ilirian Celibashi u kërkon partive politike të përmbahen nga shpenzimi pa kufi i parave për fushatën zgjedhore. Celibashi foli në një tryezë konsultimi kushtuar shfrytëzimit të potencialit të sistemeve të raportimit dhe deklarimit online të financimit të partive. Ai vuri në dukje se për KQZ-n kjo platformë online do të jetë mundësi më e mirë që të kontrollojë financimin e partive gjatë fushatës. Komisioni i ankesave dhe sanksioneve KAS rrëzoi kërkesën e Partisë Demokratike për të mos regjistruar kandidatin e Partisë Socialiste në Mallakastër, Qerim Ismailaj. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike Indrit Sefa tha se Ismailajt ende nuk i ka përfunduar afati ndalimit për të kandiduar në zgjedhje pas një dënimi nga gjykata. Pavarësisht pretendimeve, KAS i rrëzoi kërkesën si të pambështetur në ligj. Zgjedhjet vendore 2023. Shqipëria voton. Partia Socialiste është fokusuar në një fushatë ekologjike ndaj sot me banorët e njësisë numër 4, kandidati për Tiranën Erjon Veliaj mbolli pemë në lagjen 5 Maj, aty ku po përfundon rindërtimi i pallateve. Mendon që kur thoshin njerëzit e kam shpinë ke 5 Maj ose jam ke 5 Maj apo ke bregu lumit, është si më thon filifistun. Konsideroj fundi botës. Tashi kjo do vet porta e re Tiranës. Plani tjetër është që të bëhet ura këtej, të lidhem edhe me ekipin edhe me Paskuqanin. Në anën tjetër kalon autostrada dhe krejt papritur siç është bër farka e lidhur me autostradë dhe i ka arrit vlerën, kshu autostrada që kalon këtu do jemi me Belindën javën tjetër për të parë punimet, do ta kthej këtë zonë jo në cepin dhe fundin e Tiranës, në fillimin edhe hyrjen e Tiranës. Duke kujtuar shembjen e pallatit numër 4, Veliaj tha se bashkia ka për detyrë të shërbejë të gjithëve, jo të pëlqejë të gjithëve. Na duhet bashkëpunim. Takova disa miq që ishin nga i pallati 4. Ke pallati 4. I famshëm që u politizua, shkonte ky dhondri jon aty, thoshte jo rrini këtu dhe kisha shumë presion atë kohë. Presion ca nga partia që thoshin, o Lali thon, ke zgjedhjet përpara, thon, lejë më të rrin aty punë modhe, nëse duan me ne, se do bësh sherr. Dhe ndërkohë, drejtori i Institutit Ndërtimi na kishte sjell letrën, e cila thoshte që pallati është i pabanueshëm dhe mund të zër brenda. Ju kujtohet kur ai tërmetin janar? Tërmetë shku, i kishte zonë mrena. Kështu që i kam thënë dhe stafit, detyra jonë nuk është që ti pëlqejmë gjithë, detyra jonë është që ti shërbejmë gjithë. Veliaj u ndal edhe te premtimet elektorale të kundërshtarëve të tij në zgjedhjet e 14 majit. Ne provum këtë. Falas është studia. Falas ishte edhe torta. Po lam kokrën e namit, 100 vjetori pavarësisht 100 vjet shtet, tu marr tortën me govata dhe me legena, edhe me sapllake. Kështu që në këtë sens ata e kanë Shkodrën. Kemi mishtu nga Veriu nga Shkodra. Ta bëjnë falas atje, ta i tregojnë si janë falas autobuza taksi. Ta provojnë ata një link ende se bën dot falas. Situata në Partinë Demokratike dhe zgjedhjet vendore ishin në fokus të takimit të sotëm mes kryetarit në detyrë të Partisë Demokratike Enkelej Dalibeaj dhe shefes së misionit të vëzhguesve të Odirit Audrey Glover. Alibeaj u shpreh. Konkretisht është fakti që ne qëndrojmë këtu në seli të marrë me qira dhe selia jonë është e okupuar, është zaptuar në mënyrë të paligjshme. Frekuentohet nga njerëz që nuk përfaqësojnë as pak Partinë Demokratike, nuk e përfaqësojnë së paku në aspektin ligjor. Apo jo, e dini tashmë që gjykata ka ndarë përfundimisht se kush përfaqëson Partinë Demokratike. Me Gloverin, kreu i komanduar i PD-s, diskutoi edhe në lidhje me ato që i quan shantazhe dhe që pretendon se janë bërë kandidatëve të tij për bashkitë, disa prej të cilëve u detyruan të dorëhiqen nga gara. Totalisht e papranueshme që kandidatët tanë të ndodhen në sulme nga ajo pjesë që pretendonte dikur të ishte Partia Demokratike. I bëra qartë edhe gjitha shkeljet bërë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që nga momenti mos regjistrimit të Partisë Demokratike, mos figurimin të fletën e votimit, edhe të kryetarëve përkatës të partive që garojnë apo të koalicioneve, dhe saktësova edhe se kush janë subjektet zgjedhore. Përveç se me Ali Bejajn, sot Glover zhvilloi takime me kreun e Republikan Fatmir Mediu në PDU. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.
Konferenca e 43-te e policive të kryeqyteteve europiane sot në Tiranë, kryepolici Muhamet Trumbullaku apeloi që për të luftuar krimin organizuar policitë të bashkërendojnë eksperiencat dhe idetë profesionale. Në fokus vuri bashkëpunimin për të bërë ballë sfidave të krimit. Krimi është sot më shumë se kur, pa shtetësi, pa një trajt të caktuar, i informuar dhe i përgatitur, dhe vetmja rrugë si mund të parakalojmë në këtë trajtore plot pengesa, është bashkëpunimi, koordinimi dhe unifikimi i hetimeve dhe aksionet të përbashkëta policore. Bashkërendojmë kapacitetet njerëzore, burimore, informative dhe ato logjistike. Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi. Shqipëria, edhe pse një vend i vogël, ka një kontribut jo të pakët në sigurinë e Europës, madje një kontribut real dhe të matshëm edhe në sigurin e asaj që sot është bashkimi Europian. Sot jemi pjesëmarrës aktiv, madje dhe me rol drejtues në skuadrat përbashkëta hetimore dhe në operacione ndërkombëtare për goditjen e grupeve kriminale. Akti ligjor i Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën do të firmoset sot. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi është në Strasburg për të marrë pjesë në ceremoninë e nënshkrimit, ku është ftuar dhe ministrja jashtme Donika Gërvalla. Ceremonia e siglimit do të zhvillohet në selinë e Parlamentit Evropian e drejtohet nga shefja e këtij institucioni Roberta Metsola. Ndërkaj, sa po njoftojmi se në Strasburgu nënshkrua akti ligjor i Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave për Kosovën, raportuese e tis Reuters tha se deri më 1 janar 2024, shtetasit me pasaportat të Kosovës do të mund të udhëtojnë pa viza në zonën Schengen. Nuk është vetëm moment i rëndësisë së madhe për Kosovën, por është edhe për ne, pasi BE-ja përfundimisht e përmbushi premtimin e dhënë, theksoi Reuters. Dhe zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Bislimi, siç u bëm të ditur më parë, mori pjesë në ceremoninë nënshkrimit në Strasburg, i shoqëruar nga kryediplomatja Donika Gërvalla Zhvarc. Bislimi tha se nga janari nuk do të ketë mira mundësi të humbura për shtetasit të Kosovës. Ai shtoi se autoritetet do të nisin një fushat ndërgjegjësimi lidhur me kufizimet që vijnë bashkë me liberalizimin e vizave. Lajme nga bota. Në New York, një person humbi jetën dhe 5 të tjerë u plagosën si pasojë shembjes së një parkingu 4 katësh. Fillimisht u rrezua kati i dytë në zonën financiare të Manhattanit. Edhe disa makina mbetën të dëmtuara rënd. Departamenti i zjarfikësve tha se operacioni i shpëtimit ishte jashtëzakonisht i rrezikshëm dhe kjo për shkak të strukturës jo të qëndrueshme. Shkaku po hetohet. Deri në mesin e këtij viti pritet që India të kalojë Kinën si vendi më i populluar në botë me pothuajse 3 milion banorë më shumë sipas parashikimeve të OKB-s. India nuk ka të dhëna të reja zyrtare sa banor numëron në territorin e vendit, pasi nuk ka kryer regjistrim të popullsisë nga 2011. Regjistrimi pritej 2 vjet më parë, por u shtyp për shkak të pandemisë. Parashikimi i motit. Vendi do të vazhdojë të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me alternime vranësirash e kthjellime afat shkurtra. Rreshtje dhe shiu do të jenë me intensitet të ulët deri mesatar. Temperaturat duhaten në vlerat nga 1 në 21 gradë Celsius. Dëgjuat një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Un jam Doriana Lato. Un jam Edi Hallaçi.